Tashmë nuk është më një ëndër. Marka e produkteve të njohura në mbar botën, Aloha, vjen zyrtarisht në vendin tonë, me dyqanin e parë të hapur në qytetin e Durrësit. Fal bashkëpunimit që drejtuesit e kompanisë së njohur italiane kanë gjetur në këtë qytet dhe lidhjeve që ekzistojnë mes Durrësit dhe vendit përtej detit, nuk ishte si të ndodhte ndryshe. Drejtuesit e kompanisë ja kanë besuar ekskluzivitetin e produkteve të tyre bashkëpunëtorëve të tyre më të rinj në Durrës. Mbrëmjen e djeshme është bërë inaugurimi i dyqanit, i vetmi i këtij lloji në vendin tonë, por jo vetëm. Drejtues të kompanisë, bashkëpunëtor në Durrës, ekspert të fushave të kozmetikës e të tjerë janë bërë bashkë në një ceremoni, kryefjala e së cilës ka qenë Aloha dhe produktet e saj natyrale. Gian Guido Saracini, presidenti i Aloha, u shpres se faldashurisë që ekziston për vendin tonë. Kompania vendosi që të hapë të parin dyqan në Shqipëri dhe që më pas do të shtrihet në të gjithë Ballkanin. Innanzitutto noi siamo innamorati dell'Albania e quindi abbiamo deciso di portare la qualità italiana che è riconosciuta in tutto il mondo anche in un posto così bello come l'Albania. Ne dashurim Shqipërin dhe Shqiptarë dhe kemi dashur që të sjellim në Shqipëri, sidomos në Durrës, produktet italiane që vinë për herë të parë, patentat që vinë për herë të parë në Shqipëri, për produktet gjithmonë bimore. Dhe kemi besimin që do jetë shumë mirë. Endërsa vendosën që të vinë në Shqipëri, kompania ja besoi ekskluzivitetin e produkteve të saj Durrësit, në saj të bashkëpunimit të shkëlqyer që gjetën në këtë qytet dhe lidhjes që ekzistojnë mes dy vendeve. E perché Durrës sul mare, perché è un paese bellissimo, perché abbiamo trovato dei soci, delle persone estremamente collaborative e quindi è stato naturale aprire in un posto così bello. Durrësi, pavarësisht se ka detin, ka dhe njerëz shumë të mirë, kemi gjetur partnerë shumë të zotë, dhe pse jo, për mos të krijuar dhe mos të sjellur si produktet e Aloas. Me një gamë të gjerë produktesh, Aloha ofron përkujdesje për lëkurën, flokët, metabolizmin dhe rënjen në peshë, ndaj dhe me të drejtë, Saracini thotë se Aloha të bën të ndihesh mirë, si jashtë dhe brenda trupit. Direi tutto, a partire dalla scelta, quindi l'assortimento, la qualità, perché sono prodotti molto particolari, sono prodotti professionali, quindi prodotti che normalmente non si possono acquistare in negozio. Këto pavarësisht se janë produkte me një kualitet shumë të lartë dhe me cilësi shumë të mirë, janë produkte shumë të veçanta. Siç ju thamë më parë, janë patenta që hyn për të parë në Shqipëri. Për të gjithë, si djemë të vajzat, produktet Aloha ofrohen për këto që kërkon të kujdeset më shumë për trupin, flokët, lëkurën, ndaj dhe ne jemi këtu, thot ai. Noi partiamo dalla parte nutraceutica, quindi prodotti per il dimagrimento, prodotti per la bellezza interiore e poi prodotti per la bellezza esteriore, quindi per il corpo, per i capelli, diciamo che copriamo tutto l'universo femminile e maschile per la bellezza dentro e fuori. Ne mbulojmë çdo lloj bukurie të mundshme brenda dhe jashtë, që secili nga ne, djalë ose vajzë qoftë ajo, të ndihet mirë me veten.
Pjesëmarrësit më pas kanë parë nga afër të gjithë gamën e produkteve të firmave më të njohura në një galeri të vërtetë të kësaj fushe, ku nuk do të mungoj asistenca profesionale në çdo kohë. Dyqani i hapur tashmë i mi për e të gjithë dhe ndodhet në shëtitoren Taulantia përballë Muzeut Arkeologjik. Si è scelto il mio marito, le due fiamme, scorpa, danzite.